Zarf. Bana King? Bana Queen. A janë njësoj? Po. A t'i vesh apo do e lexosh? Jo, të lexoj një zarf. Okej. Pup, pup, pup. Banor. Bana King sërisht është mes nesh. Duke qenë se ju jeni yje të vërtetë, Bana King dëshiron që ju të kaloni në tapetin blu, duke realizuar sfilatën e quajtur Yjet e Bana King. Rregullat e sfilatës janë këto. Në fillim sfiloni vetëm, më pas raundin e dytë në çift dhe raundin e tretë të gjithë së bashku. Në çdo raund fruti Bana King duhet të jetë i pandarë. Loja është individuale, në ndihmë të kësaj gare do ju vijnë tapeti blu, stena Bana King, veshjet e sfilatës, muzika hit dhe fruti Bana King. Banori që do performojë më mirë do të marrë çmimin prej 1000 euro për gjithmonë Bana King! Kështu që mund të Bravo, Bana visheni. Kingu. Mund të bëni gati dhe pastaj do ikim në arenë të gjithë së bashku për ta bërë, mos vononi, do të thonë sa tani vishemi dhe tani do shkojmë. Duhet i kombinojmë supozohet. Mirë. Po.